Erald, përshëndetje, çfarë risish sjell kjo listë? Ka risi, por jo surpriza Erjon, sepse emrat të cilët do të ishin të rinë të grumbulluar nga trajneri Edi Rea në kombëtare ishin zbuluar më përpara edhe në bazë të ftesave që ata kishin marrë në klubet e tyre. Mario Mitaj, talenti 17 vjeçar i cili luan te AEK-u i Athinës, është një prej emrave të rinj që afrohet në kombëtare nga trajneri Kuqezi, një lojtar i kërkuar dhe nga Greqia, dhe për këtë arsye Edi Rea ka nxituar që ta afrojë këtë mbrojtës mjaft premtues. Gjithashtu edhe Nedim Bajramaj, fantazisti nga Tetova i cili ka shkëlqyer në këtë edicion te Empoli, është prurja e re e trajnerit Edi Rea. Ka rikthime të rëndësishme, siç është ai i Odise Roshit, Hysen Memolla gjithashtu është një prej futbollistëve të rikthyer, por edhe Arlinda Jeti, mbrojtësi i cili ka munguar praktikisht gjatë gjithë edicionit të kaluar në Ligën e Kombeve, është kthyer në kombëtare, kjo për shkak të dëmtimit të Kastriot Dermakut. Këto janë disa prej lëvizjeve më të mëdha të trajnerit Edi Rea, por ka patur edhe futbollistë të cilët kanë mbetur jashtë listës, Armando Sadiku, i cili luan në Bolivi për shkak të largësisë së madhe dhe për shkak të vështirësive të transportit prej pandemisë COVID-19, trajneri Rea nuk e ka grumbulluar, e njëjta gjë ka ndodhur edhe me Lorenz Strashin, sepse në qoftë se do të vinte në përfaqësuese, atëherë mbrojtësi Krau të majtë do ta kishte të pamundur të kthehej në Kuwait. Te skuadra e tij mungon edhe sulmuesi Bekim Balaj gjithashtu. Pra, për momentin mund të flasim për dy prurje të reja, tre rikthime, ndërkohë edhe tre lënje jashtë formacionit të zyrtar. Çfarë reagimi ka pasur vetë trajneri Rea në lidhje me këtë vendim, Erald? Trajneri Edi Rea ka argumentuar zgjedhjet e tij jo vetëm për faktin se i duhen futbollistët që janë më në formë për startin e këtyre kualifikueseve. Kujtoj që Shqipëria nis aventurën në datën 25 mars në transfertën me Andorën, më pas në 28 mars pret në stadiumin Arena Kombëtare, që ndodhet pas shpinës time, përfaqësuesen e Anglisë, kundërshtari më të fortë të grupit kualifikues drejt botërorit 2022, por ka dhe ndeshjen e datës 31 mars në San Marino. Përveç këtyre takimeve, përveç këtyre kualifikueseve, trajneri Edi Rea është i përqendruar dhe po projekton skuadrën e së ardhmes për kualifikueset e Euro 2024. Kjo është edhe arsyeja që lidhet me këto ndryshime në listë, por mund të dëgjojmë edhe atë se çfarë ka thënë trajneri për të argumentuar zgjedhjet e tij. Ne kemi një listë me 28 lojtarë dhe më është dashur të lë jashtë lojtarë si Bekim Balaj në veçanti, i cili ka dhënë shumë kompetares, por më duhet të krijoj hapësira për lojtarë më të rinj. Për shembull Ozuni po paraqitet mirë, po ashtu Kamberi, Manaj, broja i cili ka bërë paraqitje të mira me ne dhe me klubin në Holland, dhe duhet u krijoj hapësira të gjithëve. Natyrisht lojtarët e lënë jashtë nuk janë braktisur, thjesht për këtë cikël ndeshjesh janë lënë jashtë, por janë pjesë e grupit të madh prej 38 lojtarësh që ne kemi. Do të duhej ti grumbulloja të gjithë, por është e pamundur. Sigur se e the dhe ti, Erald, Shqipëria përballet me tre ndeshje kryesore gjatë ditëve në vijim, ku një prej të cilave luhet këtu në Tiranë. E ndalemi pak te kërkesa e Federatës Shqiptare të Futbollit për zhvillimin e ndeshjes me tifoz, të paktën në 30% të kapaciteteve, por që mori një përgjigje refuzuese nga Ministria e Shëndetësisë, cila ishte ajo. Ministria e Shëndetësisë e ka refuzuar kërkesën e Federatës për të hapur stadiumin me të paktën 30% të kapacitetit, ashtu siç ishte edhe orientimi apo këshilla edhe nga UEFA për të gjitha federatat europiane. Gjithsesi, Federata vazhdon të besoj se kjo mund të jetë mundur. Trajneri Edi Rea gjatë ditës së sotme, në momentin kur publikoi edhe listën zyrtare për tre ndeshjet e para kualifikuese, u shpreh se do të ishte diçka mjaft pozitive që ekipi përfaqësues të ketë tifozët në stadium. Në qoftë se në datën 25 mars, ashtu siç është përfolur, mund të rishihet vendimi nga Komiteti i Ekspertëve për pandeminë, dhe në qoftë se lejohen edhe tubimet për partit politike në prag edhe të zgjedhjeve parlamentare, nuk shoh asnjë arsye përse tifozët nuk mund të lejohen në stadium. 4 deri në 5.000 tifoz në një impian prej 16.000 vendesh afërsisht, do ishte më se e mundur që të respektoheshin të gjitha masat kundër përhapjes së pandemisë COVID-19. Për më tepër, në këto ndeshje dhe mbi të gjitha në ndeshjen me përfaqësuesen e Anglisë, një prej skuadrave më të mëdha në
Europë, por edhe në botë, prezenca e tifozve do të thoshte shumë për kombëtaren shqiptare. Duhet të jenë në shkallët e stadiumit ata që janë ultrasit e përfaqësueses kuqezi, ata që brohorasin gjithmonë ekipin pavarësisht rezultatit në fushën e lojës, tifozat kuqezi do të shërbenin për motivim dhe pse jo për të marrë një rezultat pozitiv kundër Anglisë. Dhe urojmë që ky rezultat të konkretohet edhe në shifra. Faleminderit Erald Kodheli për informacionet që na përcakton.